Përshëndet Angels dhe mirë se erdhët në një video tjetër në këtë kanal. Kemi përsëri një të ftuar speciale. Përshëndetje Elin. Si që shikoni dhe nga titulli, sot kemi përsëri videon me si quhet TikTok Food Hacks Part 2. Part 2 sepse kërkuat shumë, ju ka pëlqyer shumë Part 1, na kërkuat të bëjmë Part 2. Ja ku e keni dhe duke qenë se ju gjithmonë ju pëlqen challenge, ja ku e keni. Fillojmë. Për ata që janë të rinj, një dy shpjegosh si funksionon? A, po, do shpjegosh ti. Ne shikojmë disa TikTok food hacks dhe i rikryojmë. Bravo. Pra, Eli në këtë rast, se unë s'kam para asgjë, Eli ka bërë disa kërkime. Pra, them të fillojmë direkt nga e para. Do ta shikosh të parën? E di, ma ke të reguar. Po ta shikojnë dhe njerëzit. Do ta shikojnë këtu kur të përgatisim. Apo? Unconscious standard practice in your life. Si që shikoni, do bëjmë dy gjera, dy hacks në një, ha? Kaq, qaj nësë është nevoja. O, sa e mirë duket kjo me qëko kreja. Na nevojitën dy vejs. Buk tosti dhe një qokolat, kemi matë të krizin. Edhe gota performer. Prejmë qokolatën. Aq. Aq qokolatë, ja sigurët. Do t'i vësh më shumë. Eshtë rëmbullak i mafë, kështu që mund t'i vendosë. Nuk është da aq shumë, no. Që po vendosim kaq. Kaq, pritë. Jo, dua dhe këtë t'ave. O, hine, e shumë, mamë. Jo, e vë dhe të rotë, është. Ma, ashtu. Okej. Edhe këshu bëjtë në tim. Në të bëjtë? Po. Të qojnë prakë se do forcë. Në thebi gjamë, në? Që forcë, apo në qërë gjamë dhe poshtë. A, okej. Ja, shikoni. Dëni. Marim këte kështu. Në shtypi mirë, se mësë në dalë qokolata. Filoj me këtë vizët. Të filoj me këtë që është më... Me këte? Pa. Ok. Vëje këtu. Ku? Këtu. Jo, së në mërë mandja që duhet aty. Atëherë, unë them që ta vendosim në Delimano. Ok. Presim. Momenti që të shikojmë ka shkrirë apo jo qokolata, da njëm kurioze. Qokolata ka shkrirë. Që si ka dalë këte janës? Që si ka dalë qokolata? Ashtë super e mirë. Shumë e mirë. Ja vlenë. Nese do një të aprovoni, provojni dhe ju me këtë qokolatë që janë ka shumë shumë e mirë. Duhet këshim marë më shumë qokolatë. Super. Kësa i vendosim notën 10. Tani bëjmë vezet, ha? Po. Oke, vendosim... Oke, në të bëjmë një njërën pasaj tjetërën se nuk dhe na... Ose më bëjmë vetëm njërën. Nuk është në vëllet të bëjmë vëllet. Se kemi të bërë shumë njëra dhe... Nuk të kemi hapsirë në stomak. Në kështë e vendohë të të tjetërë nëse ishte feta më e mirë. Në kështë të prishë punë. Tani, do i vendohësim pak kërit. Vendohë të shumë. Dhe pak piper. Në kemi pipet kuq. Por kripën pët ka dhe pak pipet kuq. E pak piper të zhjit vërë në këtë një. Dhe e lejmë të prahë nga një anë. Pak edhe i fejmë. Ma, athjesht më përqev ideja që nuk flakin gjërë. Më thëmë përdorim dhe këtë pjesën. Dhe këte bukën dhe tjetërin që e bërë me qokolatë.
Do të hanim këtë parën. Pastaj tempë. Nëse s'ka gjë. Sa bukur duke. Sa mirë. Këtë gjë kam bërë dhe në Athinë. Po atëherë nuk ju dukshen mirë, tani të pëlqika që keni parë në TikTok-e. Erdhi momenti. Nuk e po që më shumë kastile, sepse do një që dilte e lengshme. E dollëm. Si ka mundë si i bje mbrapsht? Do i duesh e pak djatë. Domate. Ha? Okej, okay, vejtë në bukë. Unë këtë gjë në fakt e kam bërë si që thash dhe në Athinë, por i kam vendosur dhe djathë sipër. Ka dalë më mirë, se kështu është shumë basic. Nuk është edhe e keqe. Pra punë e hëmë në tërë. Hajde këtë. Okej, okay, një tete e merë kjo. Pra, një tete dhe unë. Vazhdojmë me të radhës? Pa, të radhës, pra. Kjo është pjadina. Po. Tortilla, jo pjadina. Atëherë, këtu ka vezë. Po. Unë kam parë dhe një life hack tjetër, që është kështu. Po. A bet, po she, bet kështu si. Po, kuptova. Kështu që atëherë, bëjmë një këtë, pastaj bëjmë. Okej, pra do bëjmë këtë me vezën, pastaj do vazhdojmë këtë. Fillojmë. Atëherë, morëm këtë qeskën, si quhet kjo, që është për ushqime. Atë pak të gjatë, se mos na duhet më shumë. Prej pak e li këto. Baje se presun. Ta bëj pak si më thellë. Tanë do hedhësh vezën. Po, vetëm se duhet me kujdes veza se... që mos në qajt. Okay. Tanë jëmë shtjelin. Po, po, ne duhet ta kishim vend ujnë për të zjerë më përpara. Kujdesi dhe qajt. E vendosim kështu dhe pusim në ujt të zjerë, por nuk do të alëshojmë, do të mbajmë kështu. Po, do e mbashti. Po. Ups, ups. Mamë, do të bije. E pusim. Dhe e mbajmë tu deri sa të zbardhet komplet veza. Dhe sa të zjet. Po. Ja ku është? Si duket si hudhër. Tani, të vazhdojmë me këtë tjetrën? Duhet ta bësh në fillim kështu? Po, duhet ta pres në fillim. Mos e pres shumë, e ke prerë duhesh më poshtë. Tani, ti vëmë salamin njërë këtu. Okej. Okay. Pastaj. Djathi? Po, djathi. Kaç? Pak më shumë. Jo, jo, nuk më asë më pëlqen më shumë. Okej, okay, pak afër kësaj, okej. Okay. Tani, këtu do vendosim avokadon. Më duket se ke prerë shumë avokado. Okej, okay, mos e përdor gjithë. Kaç. Edhe domatet. Po veza? Këtu, veza. Domatet ku? Këtu? Po. Si për avokandos? Po. Ma pëlqen shumë domatja, kështu që ti vendosim pak avokado. Bol, bol, besoj. Ta hapim vezën, se jam kurioze tani për vezën. Pro. E di që ka dalë e bukur. Jo, e bukur nuk ka dalë. E bukur nuk ka dalë fare. Okej, okay, ja, pse që ka? Ka dalë fiksa shu si që donim. Po do shtype tani. Tani do shtype dhe do dalë i lengu, do dalë i shumë. Super, besoj.
Ta presim? Si thua, ta presim? Dhe ta presim që ta niti? Po, ta presim se ato... Ja. Funksionon. Ok, këtë taktikë nuk e dija me... Me vejs. Ashtu. Ok. Pasaj këtu. Pasaj kështu. Dhe kështu. Shtype. Pak. Dhe. Kështu. Të tha shumë që e ke prerë gabim. Ok, kështu. Super. Oh, sa shumë shumë. Dosh doli. Dhe nga vejsa, tani ta fusim në të stjerë. Ta pa. Ok, kështu duke. I duke shumë e mirë. Nuk e të duke mirë. Ta presim. Unë do t'i shtoj a diqka. Qa do t'i shtoj? E di ti qa do t'i shtoj. Dja. Jo. Qa do t'i shtoj? Majonez. Po, dhe ketchup. Se më duket si e thatë, kështu kupton. E, se gjithë e si ta provojmë. Marëm të pjesën që kam shumë domate? Duash, ja, si duket. Super duket, e? Shumë e mirë duket. Në sy duket e mirë, tani që kemë në shie. Kam provuar vetëm domaten me avokado dhe tani, kështu që... Shumë e mirë, por pra për mendimin tim, pak majonez i duhet. Shumë, shumë e mirë. Kur e thot Eli që nuk është në një fan se avokandos, e bërë shërën, do këte. Do gatuajmë për sëri si që shikoni. Atër, këtu kemi përbërësit që të bëjmë Gjigi Hadid pasta. Të tregoj një video pa tjetër. Unë e kam provuar, e kam bërë vetë shumë herë. Ti si ke provuar. Kështu që... Okay. Dhe makaronët i kemi zirë më përpara, se do na duhesh shumë kohë që t'i bënim këtu bashkë me ju. Okej. Okay. Pra, këtu kemi mishin e pullës, kemi këtu qep dhe hudër, këtu kemi gjallëguda, salcën dhe panën, dhe erëza që do t'i vendosim. Fillojmë? Fillojmë. Okay, këtu po fuqim mishin. Okay, dhe të sobe. Tani do të fuqim qepën bashkë me hudrën. Tani hidhim dhe mishin. Dhe një do jedim panën. Në kulovi pak jashtë. Vazhdo, përzijep. Deri sa të marrë atë ngjyrën, po. Ngjyrën në rozë. Okej, tani besoj është gati. Tani që ka filluar të zi pak dhe pana, do hedhim dhe djathin në fund. Tani? Po, hedhim dhe djathin. Okej, hedhim dhe gjithë. Gjithë e li. Kemi edhe dhe erëzat, nuk odhëm shumë erëzat se nuk e përqejnë e li. Piper, krip, faq. Që nuk quen erëzat, janë bazikët ato. Tani e hedhim në makarona gjithë salsën. Sa kur duket? Super. E bukur, po unë një urej penet. Pra, kjo është rezultatin nga spagetit e Bella Hadid. E Bella? Pasta, më falë. E Gjigjit. E Gjigjit, jo të Bellës. Këto janë pastat e Gjigjit. Doja t'ishin tagliatelle, se vetëm ato ha. Po, duhet t'i provosh. Duhet t'i provoj, po. Salsa duket e mirë. Se penet, si që ju thash, i urejnë. A gjitha makaronat, vetëm penet i urejnë. Ti i ke provuar kështu që s'ke qëna, thua se i bërnë vazhdimisht? Në kemi vënë notat.
Të kjo. Dhe të tjerat. Të pjadinja, të tortilla dhe dhjetë. Në tërpri. Të e para vurëm edhe të dyta. Jo, të e dyta nuk vurëm. Nuk vurëm të tëtë. A, vurëm të tëtë. Po. Kurse të e treta edhe katërta. E treta që ishte? Veza. Veza. Dhjetë do vendosë. Se doli fiksi po, që doli. Doli. Imagino dhe nuk e vura atëre kur duesh, se duhet të kisha lënë ujin të zinte më shumë, po gjithsesi doli shumë mirë. Po, doli. Atëherë dhjetive dhe vezës, tortillës i vëj një dhjetive dhe tortillës. Nëntë do i vëj unë se do doja pak majonezë. Okej, okay, ajo është në dorën tënde, mund t'i vendosësh. Pra dhe kësaj këtu, unë do i vendos 9. Nuk më pëlqejnë fare penat, vetëm po, nga pene. Si po t'ishin spagheti ose po t'ishin si qënë ato? Linguini, po t'ishin linguini, do i vendosja 10, se salsa ka dalë shumë, shumë e mirë. Super. Pra që ne të vazhdojmë edhe të ham, them të mbyllim të video këtu. Pra Angels, nga gjitha këto, më shumë mua më ka pëlqyer ajo me çoko krem, të gjitha mund të them që më kanë pëlqyer. Po, dhe mua gjitha më të gjitha na shkuan mirë. Por ajo me çoko krem e para me çokoladë, për fal ishte oh, my favorite dhe dua ta bëj përsëri. Kemi çokoladë. Okej, okay, do ta bëjmë herë tjetër. Uroj që këtë pëlqyer dhe ju kjo video. Ju sugjeroj të provoni gjitha këto që provuam ne, se kanë dalë gjitha shumë të mira. Nëse doni part 3, do ta bëjmë bashkë me Agilon, se Agilon nuk i kemi sot këtu. Dhe tani që mos naftojnë makaronat, se Eli do t'i gjyte direkt, se i pëlqejnë shumë, them të mbyllim këtë video. Faleminderit shumë që na ndoqët deri tani. Mos harroni të bëni një subscribe, mos harroni të bëni like të kjo video, komentoni çfarë të doni. Mos harroni të shtypni zilën që çdo herë kur postojmë video ju ta shikoni të parët. Mos harroni ta ndiqni në Instagram elisiana.se dhe daisyvisangel. Dhe bashkë që jemi në video në radhës. Pashim Angels! Pashim!